Ndeshja miqësore kombëtare së programuar të mërkurën me Armenin nuk do të zhvillohet. Shkak është bërë lufta që ky vend po zhvillon me Azerbajxhanin për rajonin e kontestuar, që deri më tani u ka marrë jetën mbi 220 personave nga të dy kampet. Megjithatë, kombëtare gjatë kësaj jave do të zhvillojë përgatitjet për dy ndeshjet e Ligës së Kombeve kundër Kazakistanit dhe Lituanisë, më 11 dhe 14 tetor. Për këto dy takime kanë folur sot futbollistët Kastriot Dermaku dhe Shazim Laçi. Dermaku, i cili të hënë në mëngjes kompletoi edhe kalimin te Leçe në Seria B, fillimisht u shpreh për anullimin e miqësores me Armenin. Unë besoj që është lajm pozitiv, pse kena më shumë kohë me shërbim me lojtarë të ri, edhe pse situata në Armeni nuk ndoqët që është shumë e mirë për momentin. Kështu që kena më shumë kohë për shërbim, kena më shumë dite për me për mi fut lejtarë të ri në grupë dhe mi aktivizu ka dalë-dalë. Ndërko me sfushori Shazim Laçi, cili deputoj në humbin me Lituanin, për sfidat e radhës shprehet. Dhe të gjitha ndeshjet dhe jabë maksimumin si të morim ma shumë pikë, dhe kjo është objektivi jonë. Sigurisht deputimi me Lituanin nuk ishte dhe deputimi si kisha në mendjen time, se nuk u lidhë me një fitore dhe nuk u lidhë me një performancë shumë të mirë për ekipin. Kombëtarja sot ka zhvilluar seancën e parë stërvitore, ndërsa deri të martën pritet të kompletohet i gjithë grupi.